Opozita e fillon me mëngët përveshur këtë sezon parlamentar. Sfidat janë të shumëta, por unë do të përmend këtë fjalë para jush disa që i konsideroj më kryesoret. Dekriminalizimi kuvendit dhe institucioneve të tjera të administratës shtetërore nga individet me rekorde kriminale apo kontingjente të krimit organizuar është beteja dhe kauza jonë fisnike dhe jetike për sot dhe nesër. Është kauza jonë për të pohuar e promovuar Shqiprinë e vlerave, Shqiprinë e familjeve që heqin bukën e gojës për arsimimin e bijve dhe bijave të tyre, me dije dhe parimet drejta, me edukat dhe moral qytetar. Shqiprinë e virtyteve më të mira, që nuk është rrëzuar, e nuk do të rrëzohet kur, sa do të terren të kenë fituar apo të ju jetë dhënë nga politikanët e patësip individve të botës krimit. Është kauza jonë jetike sepse vendi nuk ka të ardhme. Vendi do të shohë vetëm zi, nëse krimi organizuar lejohet të rehabilitohet e të marë timonin, si që ishte tendenca dhe kërcënimi i hapur para se Partia Demokratike, grupi saj parlamentar dhe pjesa më shëndosh e medias të ngriheshin në këmbë dhe t'jepnin alarmin për rrezikun e madh që i kanose vendit nga krimi i ngritur në sistem. Ne reaguam, ne u përballëm, ne sakrifikuam. Kush mund ta bënte tjetër, veç nesh, veç opozitës? A do të ishim ne opozita që meritojnë qytetarët shqiptar? Po mos ta bënim këtë. Po mos ngulnim këmbë, po mos sensibilizonim partnerët tanë ndërkombëtar, po mos ndërgjegjësonim një numër shumë të madh njerëzish brenda vendit, se kriminalizimi i kuvendit dhe institucioneve shtetërore është vija e kuqe e ndarjes dhe e përballjes pa çmim me diktaturën e krimit. Miratuam një rezolutë konsensuale me asistencë dhe garanci ndërkombëtare.